Ministria e Shëndetësisë së Maqedonisë së Veriut ka bërë të ditur se në 24 orët e fundit janë bërë 773 teste, kurse janë regjistruar 21 raste të reja me COVID-19. Në detov gjatë 24 orëve të fundit nuk janë regjistruar raste të reja. Nga numri i përgjithshëm i rasteve pozitive, pesë persona janë infektuar sërish, njofton Ministria e Shëndetësisë ja registruar 71 persona të shëruar. Betejnë me COVID-19 gjatë 24 orve të fundit në Macedonin e Veriut e kanë humbër 2 persona. Deri më tani janë bërë 2.023.422 testime. Numri për gjithë shëmi personave të diagnostifikuar me COVID-19 është 309.790 persona, kurse numri të shëruarve është 299.936 persona. Gjithëse jetën e kanë humbur 9.282 persona që nga filimi pandemisë. Numri rasteve aktive është 572. Në të që nga filimi pandemis janë regjistruar 13.429 infektuar, kurse aktiv janë të të raste me COVID-19.